Të gjitha bashkitë e qarkut të Korçës përveç bashkisë Korçë po përballen me mungesën e topografëve, duke e vështirësuar kështu procesin e pajisjes së fermerëve me aktin e marrjes së tokës në pronësi. Këtë e ka deklaruar prefekti i qarkut të Korçës Doris Priollari, ku sipas tij, për të plotësuar këtë nevojë është kërkuar një fond shtesë Ministrisë së Financave me qëllim pajtimin e topografëve, pasi është detyrimi i pushtetit vendor që ky proces të ecë normalisht. Ne tashmë po bëjmë koordinimin e të gjitha hallkave. Dhe mund të them me kënaqësi që procesi ka filluar të eci shumë mirë. Duke qenë se arrim të harmonizojmë të gjitha kërkesat, të zbulojmë problematikën, po arrihet që të ndihmohet procesi. Dhe ka filluar të rritet numri i aplikimeve, sigurisht më mirë është Korça, bashkia e Korçës. Problemi i topografëve është problem në të gjitha bashkitë, me përjashtim të bashkisë Korçës, si dua ta falenderoj që me një vendim të këshillit bashkiak, ata kanë gjetur një zgjidhje, kanë lidhur një kontratë me një studio në Tiranë dhe tashmë kjo përvojë që ka Korça duhet shtrihet në të gjitha rrethet apo edhe bashkitë. Ky problem është dhe në Pogradec. U kërkohet fermerëve që të paguajnë kur detyrimi është që të asigurojnë bashkitë topografin, jo pagesë nga fermerët. Jemi të ndërgjegjshëm se një numër fermerësh nuk i kanë mundësitë financiare për ta paguar. Aq më tepër që janë mësuar me këtë rutinën e punimit të tokës dhe nuk është nxitur interesi që ta regjistrojnë këtë tokë. Duke u siguruar topografin nga bashkia, do harrihet që të shpejtohet. Ne i kemi udhëzuar dhe bashkinë e Pogradecit, edhe bashkinë e Devollit, po kështu dhe në pustesë që të gjejnë këtë zgjidhje. Siç kemi kërkuar nga Ministria e Financave që t'u jepet një fond shtesë vetëm me këtë qëllim, se është një hallk kyçe e zgjidhjes të problemit. Bashkia e Korçës është bashkia që ka ecur më mirë me këtë proces, ndërsa shembullin e saj, prefekti ka kërkuar ta ndjekin edhe bashkitë e tjera për të respektuar afatet e vendosura sipas ligjit.